Tarëk, në rregull tani. Shiko, e gjetëm Lejlan. Ajo do të kaloj një mbrëmje të këndshme me të dashurit e saj. A mendon se ky është problemi? E çfarë ke I dashur? Në çfarë je fiksuar përsëri? Meltem, Leila tha se nuk është e lumtur në shtëpinë tonë. Pse I ignoron këtë pjesë? Nuk e kuptoj. Po pra, çfarë mund të bëjmë ne për këtë? Çfarë do të thuash me këtë? Çfarë mund të bëjmë ne me Meltem? Ajo është e palumtur të shtëpia ime. Në vend që të vi dhe t'ja tregoj këtë të Atit, ajo preferon të qëndroj me të tjerët. Tarëk, shiko, mos u sill kaq I ashpër me veten. Leila është një vajzë shumë e re. Ajo ende nuk mund ta kuptojë se çfarë ka ndodhur. Ne të gjithë luftojmë për mirëqenien e saj. Jam I sigurt një ditë edhe ajo do ta kuptojë se sa shumë e vlerësojmë. Ke për ta parë. Ndoshta ke të drejtë. Gjithsesi, do flas nesër kur të vi. Hajde të shkojmë. Përderisa unë përpiqem të iki nga ti, ti më shfaqesh kudo Tarëk. Bi, erdhe të marrësh një pjatë dhe ngele për 2 orë. Hajde, mos u vono. Në rregull, nën po vi. Çfarë të bëj unë o Zot? Aysel? Ku është duke kështu? E po një borë po shiste disa sende të vogla në çantën e tij dhe u habita pas tij. Por isha hutuar, harova të merrja para me vete. Zoti. Unë e njoh këtë vajzë prej diku, por. Nuk e di, duhet ta kesh parë në lagje. Jo. Nga diku tjetër, por nuk më kujtohet tani. Oh, a tani po I merr një pjatë atë askush nuk e ka prekur ushqimin. Me të vërtet jemi shumë të uritur. Apo jo e dashura ime? Leila, zotrin. Aysel? Ku është duke kështu? E po një borë po shiste disa sende të vogla në çantën e tij dhe u habita pas tij. Por isha hutuar, harova të merrja para me vete. Zoti. Unë e njoh këtë vajzë prej diku, por. Nuk e di. Rohet, Yıldızë është e padobishme gjithsesi. Por nëse ndonjëherë ajo më bie në dorë, ajo do të paguajë për gjithçka. Çfarë ke? Çfarë është kjo gjendje? A nuk po mendon edhe ti si unë? Jo, valla, në asnjë mënyrë. Çfarë lidhje ka kjo? Duhet të them, jam pak I lodhur, kështu që nuk thash asgjë. Në fakt, ti ke të drejtë. Ashe bëri një gabim të madh me ne. Pak kam mbetur Aziz, së shpejti do të bie në duart tona. Mirë se erdhët. Mirë se të gjetëm. Çfarë po ndodh, nuk është Leila? Unë po I ndroj rrobat. Çfarë ndodhi? Pse është me humor të keq të ndrijim? Zonja Leila nuk do të kthehet në shtëpi. Ajo ndje jo e lumtur në këtë shtëpi. E po shkëlqyeshëm. Atëherë do më përket përsëri mua. Mos fol marzira me Liz. Është vetëm për sot. Ne donim që ajo të pushoj pak. Nesër do të shkojmë ta marrim. Mos më shiko ashtu. As unë nuk dua të vi ajo në këtë shtëpi, por do të jetë e dobishme ta kem në shtëpi tani. Pse? Ti çfarë do të bësh me Leilën? Motra ime. Ndërsa ajo ende si naive dhe sillet si adoleshente me të Atin, unë mund të shtirem si një grua e bukur dhe e kuptueshme. Motër, duhet të kemi frikë prej teja për hir të Zotit. Pra Leila është pranë asaj Firuzes tani, apo jo? Por ishte ditëlindja e vllajt të Firuzes. Leila ishte me të gjithë shokët e saj të varfër.
Kjo do të shkaktoj dëm kudo që të shkoj. Ju falenderit shumë, më bëtë shumë të lumtur. Falenderit shumë. Hajde frye, hajde. Të shprej edhe unë një dëshirë, apo jo? Në këtë rast. Bravo, të lumë! Ato i pëlqej valla Jusufi dhurata që i blem ne? Unë mendoj se do t'i pëlqej shumë, ati i pëlqej të lexoj. Unë erdha me nxitim nuk munda të blija një dhuratë. Ne mblim një dhuratë, e japim në emër të treve. Nuk dua, Omer, do ta marr vetë më vonë dhe ja jap. Rregull, atëherë le ta bëjmë kështu, mund t'ja japësh më vonë. Po, mund ta trajtoj vetë. E po atëherë, le të filloj me pjesën e dhuratave. Valla Jusuf, ne të blem një dhuratë. Ah, fëmijë, pse u munduat? Ju jeni ende student. A mundet një gjë e tillë ti Zeleman? E jap jetën për vëllain Jusuf. Ti e Luan, falenderit shumë. E vlerësoj shumë këtë. Çfarë ka këtu? Befasi. Një nga klasikët. A e dini sa kohë kam që kërkoj këtë libër? Falenderit shumë, me të vërtetë. Djem, hapuni pak e më lejoni. Hapuni, largoni. Vëlla, e blem këtë me motrën Firuze për ty. Urime ditëlindjen. Luanim. Falenderit shumë, me të vërtetë. Do ta hap këtë më vonë. Më vonë do ta hap. Edhe unë do të përqafoj ty. Ju bëfsha kurban juve. Valla imi dashur, jam shumë e lumtur që të kam. Motra ime më e bukura. Gëzuar ditëlindjen, djali im i bukur. Në jam shumë i lumtur që të kam. Dhe kjo është nga unë. Po përse u mundova Aysel? Zotrin, shikoni. Sa e mrekullueshme, ha? Faleminderit shumë Aysel, është vërtet e bukur. E dashur? A nuk është ashtu? Më vjen mirë që të pëlqeu. Ju faleminderit shumë gjithëve përsëri, me të vërtet. O Zot, më keni bërë shumë të lumtur sot. Jam i lumtur që ju kam.